Mirëmbrëma të nderuar shikues, jeni në edicionin qendror të lajmeve në televizionin publik të Kosovës. Për fillim, disa nga titujt që e karakterizojnë këtë edicion qendror. Besimtarët e krishterë festojnë Krishtlindjen, për cilët mesazhi për dashuri dhe ndershmëri. Papa Francesku thret për ndalimin e luftimeve në Siri. Bashkëdhetarët vazhdojnë përballen me pritje të gjata nëpër kufi. Alarmante është gjendja në kufirin Kroaci-Serbi dhe Hungari-Serbi. Aksidentet në rrugë janë shtuar dukshëm, sipas policisë krahasuar me vitin e kaluar, si vjet numri i aksidenteve është 6.33% më i lartë. Një avion ushtarak rus me 91 persona në bordu përplas në detin e Zi. Operacionet e kërkim të shpëtimit po vazhdojnë. Nisim tani gjërësisht me materialet e përgatitura. Besimtarët e krishterë në Kosovë festuan sot Krishtlindjen, festën kur lindi Jezusi në Betlehem. Në katedralen Nën Tereza në Prishtinë, në mesnat u mbajt mesha e vigjiljes së Krishtlindjes, të cilën e udhëhoqi i peshkvi i Kosovës i Mzot Dot Gjergji, kurse në katedralen Zonja Ndimtare në Prizren sot u mbajt mesha kryesore e ditës së Krishtlindjes. I peshkvi i Kosovës përcolli mesazhe urimi, por edhe bëri thirrje për dinjitet dhe ndershmëri. Në meshën e ditës së Krishtlindjes që u mbajt në katedralen Zonja Ndimtare në Prizren, i peshkvi i peshkvisë së Kosovës, Dot Gjergji përcolli mesazhin për dashuri, mirëqenie, gëzim dhe jetë më të drejtë dhe më të shëndetshme. Ne që e ndjekim në jetën e përditshme shembullin e Zotit dhe ecim gjurmëve të tij, ne qeverisim këtë paqe me Krishtin Zot, tha i peshkvi i peshkvisë së Kosovës. Që në përmjet magazimit kemi mërin të jemi të shuguruarit e ti. Duhet të përpiqemi që në këtë botë të mjellëmi pace. Duhet të përpiqemi në gjithë zemë që e drejta, e vërtejta të mund të mbretëroj në familje tonë, dhe aty në qenë e familjes të krijohen një hapësirë gëzimi për secilin përmesh. Në këtë kult të shenjtë fetar në qytetin e Prizrenit, besimtarët e krishterë uruan njëri tjetrin përshëndet begati për ta dhe familjet e tyre. Vizitat dhe aktivitetet e drejtuesve të katedrales Zonja Ndimtare do të vazhdojnë gjatë gjithë javës deri në ditën e ndrimit të moteve. Edhe në Shqipëri po festohet Krishtlindja. Në kishat katolike dhe ortodokse të Shqipërisë është shkremtuar Krishtlindja, dita e lindjes së Jezu Krishtit, i cili nga të krishterët konsiderohet si biri i Perëndis. Në 2 katedralet e Tiranës, Shën Pali dhe Ngjallja e Krishtit, në mesnatë dhe në mëngjesin e së dielës, mijëra besimtar kanë marrë pjesë në meshën tradicionale të Krishtlindjes. Besimtarët katolik shqiptar kanë ndjekur meshën e lindjes së Jezu Krishtit në katedralen Shën Pali në Tiranë. Kreu i arkidiocezës Tiranë-Durrës, maltezi i Mzot George Fredo, ka kujtuar se falja për mëkatet tona është lutja kryesore e besimtarëve të krishterë. Ata që sot po vrasin pa mëshirë njerëz, vetëm sepse nuk ndajnë me ata të njëjtën besim, janë të verber. Drita e kësaj nate na nxit të lutemi për këta njerëz që parapëlqejnë të banojnë errësirë më shumë se sa në dritë. Kisha Katolike Shqiptare këtë vit ka vendosur që të mos organizoj pritjet e politikanëve, por të shtrojë një darkë për të varfrit. Në meshën e Krishtlindjes në katedralen Ngjallja e Krishtit, kryepiskopi i Kishës Ortodokse Autokefale Shqiptare, Anastas Janulatos, u kërkoi besimtarëve të mposhtin arrogancën. Krishti nuk erdhi me arrogancë, thekson ati apostolik Klementi i Romës. Ngjarjet që lidhen me ardhin e Perëndi njeriu, me atë të fytyrës rrezatuese të foshnjës hyjnore, e shfuqizojnë në mënyrë mahnitëse joshjen e arrogancës. Besimtarët e krishterë në të gjithë Shqipërinë në ditëlindjen e Jezu Krishtit, sipas traditës bëjnë vizita dhe shkëmbejnë dhurata. Edhe shqiptarët në Maltëzi kanë festuar Krishtlindjen. Në të gjitha kishat dhe famullit katolike në Maltëzi, besimtarët kanë festuar Krishtlindjen, duke u lutur për paqë, qetësi, dashuri dhe mirëkuptim.
Në të gjitha kishat dhe famullit katolike në Maltëzi, besimtarët e krishterë shqiptar kanë festuar Krishtlindjen duke u lutur për paqe, qetësi, dashuri dhe mirëkuptim. Besimtarë të shumë të mbushën edhe kishën e Shën Markut në shtoj të Ulqinit duke pritur me lutje dhe këngë lindjen e Krishtit. Famultari Don Fran Marku, i cili e ullhoqi meshën tradicionale të mesnatës së Krishtlindjes, theksoi se Krishtlindja i mbledh të gjithë besimtarët e të gjitha feve. Këshnellat ose Krishtlindja janë ditë gëzimit, tregojnë dashninë e Zotit ndaj neshve, e këtë dashni duhet edhe na ta tregojmë ndaj tjerëve, ndaj vllazërve. Pse gjithë na jemi pa marrë parasysh çfarë komi, çfarë feje, çfarë gjuhë të flasim, gjithë na jemi të bijtë e Zotit, jemi vllazën e motra. Edhe zyrtarët malazez dhe përfaqësues të shqiptarëve në Maltëzi uruan që kjo festë t'i bashkojë njerëzit me ndjenjën e paqes, dashurisë dhe prosperitetit. Udhëheci i kishës katolike Papa Francesku ka mbajtur fjalimin tradicional të Krishtlindjes, të njohur si Urbi et Orbi, gjatë cilit ndër të tjera shfoli për dhunën në gjithë globin. Më shumë se 40.000 besimtar nga e tërë bota janë mbledhur në sheshin e Shën Pjetrit në Vatikan për të parë Papa Franceskun duke mbajtur fjalimin tradicional të Krishtlindjeve, të njohur si Urbi et Orbi, apo për qytetin dhe botën. Edhe pse në fjalim Papa preku një numër të madh të çështjeve, temat të cilat riktheheshin gjatë fjalimit ishin lufta, dhuna dhe vuajtjet e miliona civilëve në gjithë globin. Papa Francesku, për të cilin këto ishin Krishtlindjet e katërta në postin e udhëhecit të Kishës Katolike, u ka bërë thirrje të gjitha palëve të përfshira në konfliktin e Sirisë që t'i ndalin luftimet. Ai kërkoi dërgimin e menjëhershëm të ndihmave humanitare për popullatën në Alepo. Papa gjithashtu kërkoi që Izraeli dhe palestinezët, marrëdhëniet mes të cilëve janë tensionuar edhe më shumë pas rezolutës së OKB-s e cila dënon ndërtimin e kolonive në tokat palestineze, të harrojnë të kaluarën dhe të hapin një kapitull të ri. Përveç Sirisë dhe lindjes së mesme, Papa Francesku kërkoi edhe ndalimin e dhunës në vendet siç janë Kolumbia, Myanmari, Nigeria dhe vatra tjera të krizave globale. Pjesë e fjalimit të tij kanë qenë edhe refugjatët, të cilët po rrezikojnë jetën duke tentuar të arrijnë në vendet perëndimore. Francesku, mes tjerash, kërkoi më shumë ndihmë dhe mirëkuptim për vuajtjet e refugjatëve nga ana e banorëve të shteteve të cilat po i strehojnë ata. La Libia. Ndrojmë temë, bashkëdhetarët vazhdojnë përballen me pritje të gjata nëpër kufi derisa arrijnë Kosovë. Shumë bashkëdhetarë po përballen me pritje të gjata në kufirin Kroaci-Serbi dhe atë Hungari-Serbi. Gjendja më e mirë duket të jetë sot në pikën kufitare në Merdar. Bashkëdhetari Sabri Debrani me familje ka pritur sot një orë në vendkalimin kufitar Kosovë-Serbi në Merdar, por thot se 8 orë ka pritur për dokumente në kufirin Serbi-Kroaci. Autoritetet sipas tij po kërkojnë dokumente të shumta dhe kjo po vlen vetëm për shqiptarët. Në kufi kena prit Kroaci, Serbi, 12 orë. 8 orë kena prit për dokumentat e Dita Tahirit që ka bu në shkrimin. Edhe 8 orë kemë britë atë dhe jena njëse dhe qëtash që të pritëm një orë dhe lypin dokumenta, lypin të edhe pare për lypin, tash me njësinë që, jo me dheqe, po me njësinë që për lypin. Dhe bashkëdhetarët tjerë thonë se dokumentet janë problem kryesor që ata presin në për kufi. Autoritetet serbe kërkojnë nga ata të pajisen me vërtetime për hyrje dhe kjo po krijon shumë kolonat duke detyruar të presin deri në 4 orë. Lutën edhe për qeverisë të unë, po edhe të qeverisë Serbijës për që të vërtetima për që ta 4 orë kom prit për një vërtetim. Për besin të prit 50 natës deri në 2-3 ditës, mas ditës jenë të pritën për një vërtetim me marë. Edhe me thonë kufirin me Kroaci dhe Beograd, këna prit 17 orë. Ka po shumë këllota gjota, si gjithë gati. Këto këna pritën me kufirin me dorë, këna prit 30 minuta, 35. Prom jena njësë në ora 7 për Gracit,
për Prishtinë, kena prit 11 tonë kufi, Serbi, Batrovc, katastrofë. Janë përmi 150 njerëz. Ato të prit për qëtofar dokumenter, për qëtofar letrash, maltretime, kolion, katastrofë e modhe. Në vend kalimi kufitar Kosovë-Serbi në Merdar në dalë të Kosovës nuk ka pritje. Shikues nderuar, duke parë gjendjen e krijuar me bashkëdhetarët të cilët po presin me orë të tëra në kufi për të ardhur në Kosovë, në studio kemi ftuar ministrin e diasporës Valon Muratin, me cilin do të bisedoj për këtë çështje. Mirëmbrëma zoti ministër. Mirë se keni ardhur. Pam edhe gjendjen në teren, në fakt, çka keni ndërmarrë që kjo gjendje të tejkalohet tashmë? Realisht dje tër ditën, po edhe sot kam qenë kontakt me institucione ndryshme të vendit, duke fillu nga Policia Kosovës, Ministria për Dialog, Ministria Punëve të Jashtme, dhe sidomos dje kemi bërë presion tek pala serbe përmes këtyre institucioneve, duke komunikuar dhe Brukselin zyrtar, që pala serbe ta përshpejtoj punën sidomos në pikat kufitare që janë me Kosovën. Gjendja më e rëndë ka qenë në Merdare, ku bashkëdhetarët kanë prit dje deri pas dite, deri dikun 8 orë, ndërsa informata që kam pas nga Policia Kufitare e Kosovës ka qenë që pala serbe ka punu shumë ngadalë. Pra ka punu panaj urgjencë për kundër gjithë këtij presioni. Policia Kosovës e ka pas pamundur që vetë ta zgjidhë problemin me policinë serbe, kështu që është dashur ndërhyrja, ta thonë, me gjitha mekanizmave të shtetit Kosovës, edhe përmes institucioneve ndërkombëtare. Dhe pastaj diku pas dite ka fillu që policia serbe të mobilizohet pak më shumë, të lehtësoj procedurat, dhe dikun mbrëmje pastaj kanë ra, gradualisht kanë fillu të bje, të thot pritja dikun pastaj 4 orë, dhe dikun mbrëmje ka ra tërësisht edhe për shkak të ndërpresë, fluksit të bashkëdhetarëve. Ka vazhdu sot një gjendje e rëndë në kufirin me Kroaci, me Serbinë, Hungari me Serbinë. Unë kam qenë vazhdimisht kontakt me shefin e zyrës sonë në Beograd, zotin Valdet Sadiku, për të marrë informata se si është gjendja. Kemi bërë përpjekje që bashkëdhetarët t'u japim informata për pika shtesë atje. Duhet ta kemi parasysh që janë 2 arsyet e problemeve të pritjeve në Kroaci. Është një koncentrim i madh, jo vetëm i bashkëdhetarëve tonë, por edhe në shtetasve turq dhe bullgar. Në momentin që po flasim, si paraqitet situata? Duket që në Kroacinë pak e zbutur. Situata tash është më e zbutur. Informatat e fundit që unë i kam nga zyra jonë ndërlidhëse në Beograd është se, do thotë, në varësisht për pikave kufitare, 30 minuta deri 1 orë janë pritjet, pra kanë ratë pritjet e gjata 7 orë që kanë qenë në kufirin me Kroacinë. Thashë edhe njëherë janë 2 arsyet, është një që ka pas koncentrim të madh të bashkëdhetarëve tanë të në shtetasve turq dhe bullgar, në ato pika në Kroaci, por dhe fakti që bashkëdhetarëve tanë duhet ta plotësojnë atë letrën e bardhë, që dikun merr gati 10 minuta. Dhe neglizhenca autoriteteve doganore të policisë. Mirë, çka do duhet të bëjë që kjo situatë të mos përsëritej më? Në radhë parë, ajo që duhet të ndodhë, dhe unë po shpresoj që vitin e ardhshëm do të mirën hapat e parë, janë ndërtimi i terminaleve të reja, ta them doganore, kuadër të marrëveshjes për menaxhim të integruar të kufive. Kosova veç është duke kryer obligimet e veta për pjesën e vet, janë duke u bërë procedurat e shpronësimit dhe po besoj që fillim të vitit tashëm do të fillojë ndërtimi i terminalit 3 në Merdare. Nuk mund të them tash me kohë se kur do të kryhet, por sigurisht që do të jetë një terminal shumë më i madh me shumë më shumë kursi, që do të ketë shumë më shumë mundësi që bashkëdhetarët tanë do thotë të mos presin atë gjatë. Duhet që ndoshta të hapen edhe pika të reja kufitare, por që bashkëdhetarët tanë të përcjellin informatat që dalin përmes çdo herë në internet, janë që informatat, ta them, të updateuara, të përditësuara të qendrës kombëtare të menaxhimit të kufive, që tregohet se në çdo pikë të kufirit se sa pritet, do thotë kur ti shikojnë ato përmes internetit, ta ndrojnë ndoshta në herë edhe vijën kufitare, sepse ka disa pika kufitare në cilat pritet më pak se sa në Merdare, dhe kështu që do thotë mos koncentrohet i tërë trafiku në Merdare. Këto 2 pikalime. Po, në këto 2 pikalime. Janë edhe pikat kufitare në veri të Kosovës, cilat zakonisht kanë shumë pak pritje, është ajo në Muqibab, që ka shumë pak pritje. Dje është shfrytzuar dhe ajnë motivot, zakonisht nuk ka shumë pritje, dje ka pas më shumë pritje për shkak edhe thirrjeve që ne kemi bërë që të mos shkohet vetëm në Merdare. Dhe tjerat janë ndërtimi i, ta them, pikave, këtyne pikave për cilat ne tash veç kemi marrëveshje dhe duhet filloj me një dinamik më të shtuar që to të ndërtohen, dhe do thot një
bashkëpunim më i miri të dy palëve, po besoj që në këtë radhë ka qenë më shumë çështja tek pala serbe, problemet që ne i kemi, cilat gjitha dihen. Në anën tjetër kam kërkuar nga policia e Kosovës që të jetë shumë më fleksibile dhe realisht në Merdare më kanë thënë që policia e Kosovës shumë pak ka kontrollu. Ne kemi një problem shumë të madh, cilën duhet ta theksoj që bashkëdhëtarët tanë pasi dalin duhet të ndalen dhe të paguajnë edhe policën kufitare, do thotë atë sigurimin kufitar, dhe fatkeqësisht dje paradite Byroja Kosovare e Sigurimit ka punu me kapacitete jot të mira dhe aty u ka ra të presin bashkëdhëtarët. Kjo është një papërgjegjësi e tyre, fatkeqësisht cilët ne duhet ta trajtojmë pak më seriozisht si institucione se çka po ndodh në këtë relacion. Ministër, faleminderit shumë që ishin në studio. Faleminderit. Kalojmë në të tjera informacione, zonjë dhe zotëri. Kryeministri Isa Mustafa tha se qytetarët e Kosovës duhet të udhtojnë pa viza. Mustafa në kuvendin zgjedhor të forumit rinor të LDK-s theksoi se askush nuk ka të drejtë të mbajë peng procesin e liberalizimit të vizave. Askush sipas tij nuk ka të drejtë të pengojë shndërrimin e kufive të vendit në kufi shtetëror ndërkombëtar, as për motive dhe interesa personale, as duke u thirrur në kujtesa historike. Këto komente Mustafa i bëri duke ju referuar kundërshtimit të çështjes së demarkacionit me Malin e Zi nga deputet të opozitës, por edhe nga disa të pozitës, gjithsesi të LDK-s. Në vazhdim ndjekim thekse nga fjalimi i kryeministrit Isa Mustafa. Unë i pyes disa deputet kundërshtues nga ky vend se me çfarë drejtë ju bën juve të zërit. Me çfarë drejtë ju detyrojnë që të prisni edhe nga 6 muaj para hyrjeve të ambasadave ku janë për ta marrë një vizë. Pse ju privojnë nga drejta që të vizitoni prindërit dhe familjarët e juve të ndërkohë? Ju pyes bashkë me ju. Me çfarë drejtë u rrezikojnë jetën qytetarëve tanë që kanë nevojë të shërohen jashtë vendit për sëmundjet që nuk gjejnë në Kosovë? Me çfarë logjike ato u privojnë liri juve që të shkolloheni jashtë, studioni jashtë, dhe bizniseve tona që të qarkullojnë vjetëshëm në vendet e Bashkimit Evropian, ashtu si qarkullojnë edhe biznise tjera sipas marrëveshjes së stabilizim asociativ. I pyes bashkë ata që kërkoni ka ushtë rrajshë nëse Kosovë po mund territor, pyes edhe disa njerëz të LDK-s që u bën shërtor të kësaj kause, prandaj është mirë që të pyetni edhe deputetët që keni ndej të juja, sepse ata po shkelin besimin që kanë marrë nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Kalojmë në të tjera informacione. Aksidentet në rrugë janë rritur dukshëm. Policia ka raportuar për 3 aksidente, njëri nga ta me fatalitet. Policia e Kosovës ka bërë me dije se në Feriza i ka ndodhur një aksident trafiku. Si pasoj, ngasësi ka psuar lëndime të rënda dhe për pasoj ka vdekur. Një aksident i rënd ka ndodhur tek ura e Gjakut në Mitrovic, ku një vetur ka rënë nga ura. Gjithashtu në tunel në dalje të Kaçanikut ka ndodhur një aksident komunikacioni, si pasoj e cilit ka pasur të lënduar. Kurse policia e Kosovës raporton se krahasuar me vitin e kaluar, si vjet numri i aksidenteve është rritur për 6.33%. Pothuajse gjatë gjithë vitit në gjithë territorin e Kosovës janë raportuar aksidente e jo të ralla ishin edhe me fatalitet. Policia e Kosovës raporton se krahasuar me vitin 2015, si vjet numri total i aksidenteve është 6.33% më i lartë. Gjatë 2015-ës janë raportuar 4.806 aksidente me lëndime, e që ky numër për 11 muaj në vitin 2016 është 5.651, apo 17.58% më i lartë. Ndërsa personat e lënduar, këtë vit janë raportuar 11.059, apo 13.94% më shumë se vitin e kaluar. Aksidente me dëme materiale në 11 mujorin e vitit 2016 janë raportuar 11.230, ndërsa tiketa në trafik këtë vit janë shqiptuar 303.951 tiketa, që krahasuar me vitin e kaluar i bie që kjo shifër të jetë më e lartë për 19.168, apo 6.73% më shumë se vitin e kaluar. Mbështetur në vlerësimet e fundit analitike që janë bërë situatës së sigurisë në trafik, zyrtarët kompetent nga njësiti rajonali i komunikacionit rrugor në Policinë e Kosovës kanë ngritur shqetësimet e tyre në lidhje me masat që duhen ndërmarrë me qëllim të përmirësimit të treguesve të sigurisë rrugore për uljen e ngjarjeve aksidentale dhe të pasojave që i shoqërojnë ato.
Policia e Kosovës njofton se ka shtuar masat dhe kontrollet e saj, duke synuar uljen e numrit të aksidenteve. Mbeturinat mbesin shqetësim për qytetarët. Gjithandej vendit, ku do shihen mbeturinat të cilat ndotin ambientin. Qytetarët shprehen për situatën e krijuar. Disa fajsojnë kompanitë e pastrimit, ndërsa të tjerët thonë se një pjesë të fajit e mbajnë vetë qytetarët. Ky është parku i lodrave në njërën nga qerdhet e Prishtinës. Ndonë se është i destinuar të shërbej për rekreacion për fëmijë, ai po shërben edhe si vend për hedhjen e mbeturinave. Të rrezikuar nga përhapja ndonjë smundjeje janë fëmijët e lagjës Dodona në kryeqytet, të cilët çdo ditë e kalojnë këtu. Për hiç më mirë nuk është edhe në Arbëri, fare pranë shtëpive në këtë lagje vren mbeturina të shumta. Qytetarët fajsojnë kompanitë e pastrimit, derisa thonë se era e rënd që kundërmon po ndikon në shëndetin e tyre. O fatkeqësi për neve, për çdo herë sa del këtu ka aroma të këqija e çona çështë. Domethënë është i dëmshëm për çdo njërin për neve. Që vëdin është dikush nëse ish marrë me kitë punë ishka shumë ma mirë. Të tjerët thonë se një pjesë të fajit e mbajnë vetë qytetarët. S'mjaftojnë vetëm kontinerat. Duhet kultura vedisohet populli që mos ta qetë në rrugë. Ja shikoje. Pikërisht për këtë Agjencia e Statistikave të Kosovës ka publikuar rezultatet e anketës së mbeturinave industriale për vitin 2015. Sipas rezultateve, sasia më e madhe mbeturinave të gjeneruara ka qenë në sektorin e zehtarisë dhe gurthyesve me 200.697 ton ose 83%. Gjithsej sasia gjeneruar e mbeturinave të rrezikshme ka qenë 8.193 ton ose 3%, ndërsa sasia më e vogël e mbeturinave të gjeneruara për vitin 2015 ka qenë në sektorin e industrisë përpunuese me vetëm 15 ton. Përpunimi i mbeturinave sipas llojit të industrisë tregon se sasia më e madhe mbeturinave të deponuara ka qenë nga prodhimi i produkteve ushqimore, pijeve dhe produkteve të duhanit, si dhe nga ndërtimtaria. Shalla e Bajgorës vazhdon të mbetet atraktive për turizmin dimror dhe atë veror. Për këtë pjesë të vendit ka interesim që të investohet në ngritjen e kapaciteteve për të arritur cilësinë e turizmit. Një nga vendet në të cilin zhvillohet turizmi dimror, por edhe ai veror, është edhe Shala e Bajgorës. Edhe pse me një infrastrukturë jo të mirë, megjithatë mbijetohet. Banorët e Shalës dhe disa nga ta do të punësohen pasi në këtë vend tashmë është renovuar një nga hotelet që ngërthen në vete edhe pajisjet të cilat zhvillojnë turizmin dimror, si teleferikët dhe shtigjet për skiem. Një nga aksionarët e Hotel Dodonës që u hap sot tha se me mundësitë e tyre kanë krijuar këtë investim, e në të cilin me rritjen e kapacitetit të punës do të ketë edhe punësim shtesë për të rinjtë e kësaj zone. Me investimet tash që kemi bërë, afër diku 350.000 euro, të cilët kanë kushtuar deri me këtë çast. Në momentin numri punësuesve 15 deri 20 punëtor, po si më gjitha gjasa do të rritet deri në 30-35 për me bo standard të këtë ambient të. Tash pe këti momenti që kemi fësot veç përbët në hapje këtë qëllimne, hoteli ka diku 20 doma, kapaciteti të është të gjitha standardet të plotëson me në të natë kushtet, si gjithë herë të pas ankesë, të pas kërkesë ndaj klientëve të që të herë kanë këtu kanë lypë për bujtina, për dhoma këtu e në komod, që në moment janë veç në start janë të rezervuar për pejmën e janar. Shala e Bajgorës njihet për zhvillim të turizmit dhe se investitorët vendor po shprehin gatishmëri që të investojnë në këtë pjesë. Vazhdon të mbetet problem shqetësues për banorët e luginës së Lumbardhit dhe vizitorëve të Prevallës rruga Prizren-Prevallë. Përfaqësues të qeverisë së Kosovës premtojnë zgjidhje të këtij problemi vitin e ardhshëm, pasi thonë se për këtë rrugë ka ndarë 2 milion euro, ndërsa po diskutohet mënyra për intervenim. Prevalla ngelet njëra nga destinacionet më të frekuentuara të vizitorëve në ditët e vikendit. Këtu vinë të gjithë ata që preferojnë të çlodhen në këto bukuri që ofron natyra, sidomos në stinën e dimrit. Ismail Krasniqi dhe Jeshar Kriva kanë ardhur për pushime dimrore nga Zvicra. Zgjodhen që kafen e këtij vikendi ta pinë në Prevallë, por rruga nga Prizreni deri në Reqan është një makth për ta. Rreziku i shkëputjeve të masave shkëmbore është i madh. Dola sot në Prevallë
për rrugën pak që aty në ku erdhen, të reqonit, të tunelat, i moralin gjyrët pak i shkon shumë rruga me gurë, me sen, së kështu mirë. Frika për çdo një vozit do tjetë, në varet se që respektan rregullat e komunikacionit. Ky problem në këto anë është i kahmotshëm. Jo rrallëherë banorët e 14 fshatrave të Luginës së Lumbardhit ngelen të bllokuar. Pikërisht këtë shqetësim banorët këto ditë e shprehen edhe me përfaqësuesit e qeverisë së Kosovës. Dua të dim se deri ku ka shkuar projekti rrugës Prizren-Erçan. Kemi dëgjuar shumë për këtë projekt, por ende asgjë nuk po shohim në realizimin e tij. Ministri i qeverisë së Kosovës Lutfi Zharku ju premtoi banorëve se ky problem do të marrë zgjidhje vitin e ardhshëm. Ndërkaq ministri i financave ju tha atyre se do ta mbështesë këtë projekt. Ne kemi biseduar për disa kërkesa që kanë prezantuar deputetët në Qeverisjen e Kosovës dhe ministri për këtë pjesë. Dhe do e shqyrtoj me ministri Zharku për të bërë pjesë të buxhetit të vitit 2017. Jam sot këtu krahti për të siguru juve që biseda që keni me ministrin Zharku dhe premtimin që kemi për ti për ministrit Demiri dhe deputetëve do ju qëndrojmë mbrapa plotësisht. Më të rrezikshme janë segmentet rrugore tek 40 bunarët dhe tek tunelet ku rruga është e ngushtë dhe mundësia për ta devijuar atë është e pamundur. Në kompleksin memorial të dëshmorëve të kombit në Jablanic të Gjakovës u organizuan homazhe në kujtim të heroizmit të UÇK-s dhe u zhvillua takim me veterantë të gjitha degëve duke përfshirë atë të zonës operative të Dugagjinit. Ish zëvendës komandanti i shtabit operativ të Dugagjinit në Jablanic, tash deputeti Lahib Brahimaj, tha se është i nderuar se në këtë vend nisi dhe përfundoi lufta çlirimtare. Ai ka falenderuar bashkëluftëtarët e tij që kanë zgjedhur pikërisht fshatin Jablanic për t'i përmbyllur aktivitetet e tyre, ndërsa ish luftëtari i UÇK-s Ali Geci tha se Jablanica ishte themeli luftës së UÇK-s dhe mira luftëtarëve të saj. Këto homazhe janë mbajtur përfundvit në kujtim të heroizmit të luftës së UÇK-s dhe heronjve të rënë. Drejtuesit e bizneseve të Luginës së Preshevës u takuan në Bujanos për të diskutuar për mundësitë e bashkëpunimit të zhvillimit ndërmarrjeve dhe shpërndarjes së produkteve të tyre. Ky takim u realizua nga Oda Ekonomike e Kosovës dhe ajo e Serbisë. Safet Gërxhaliu, kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, tha se politika duhet të lihet më një anë dhe sa më shumë të flitet me gjuhën e biznesit për të mirën e qytetarëve. Përfaqësuesit e Odave Ekonomike të Kosovës dhe Serbisë kanë zgjedhur Bujanocin për të bërë bashkë drejtuesit e bizneseve të Luginës së Preshevës për të diskutuar mundësitë e bashkëpunimit, zhvillimit të ndërmarrjeve dhe distribuimit të produkteve të tyre. Safet Gërxhaliu, kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, tha se politika duhet të lihet me një anë dhe sa më shumë të flitet për gjuhën e biznesit për të mirën e qytetarëve. Edhe Kosova dhe Serbia kanë armik në përbashkë dhe ky armik është niveli i ulët i zhvillimit ekonomik dhe shkalla e papunësisë që është vërtet enorme. Ky dialog besoj që është një mundësi mirë për ta mësuar, për të promovuar Ballkanin perëndimor. Marko Çadesh, kryetari i Odës Ekonomike të Serbisë, shpjegoi për lehtësimin e komunikimit mes bizneseve të Serbisë dhe Kosovës. Jemi pajtuar se komunikimi mes dyja vendeve të jetë në të mirë të zgjidhjes së problemeve të ekonomisë dhe zhvillimit të partneritetit të përbashkët. Edhe përfaqësuesit institucional të Luginës u ofruan përkrahjen e tyre bizneseve. Kapacitetet të cilat ekzistojnë si në Bujanos ashtu edhe në Prashev kërkojnë pak më shumë vëmendje qoftë nga vetë administrimi lokal, ashtu edhe nga qeveria. Kohën luftës top, sporti që e ka kalu keq kuptimin dhe mosmarrveshje të ndryshme, dhe tash është mundësia që ose e ka mundësinë dhe potencialin ekonomia të jetë pikërisht ky mekanizëm që të kalojmë këto gjëra të cilat ne nuk kemi dakord ende. Takimi u vlerësua produktiv, ndërkohë që u paralajmërua se nga janari i vitit 2017 në Bujanos dhe Prashev do të hapen zyrat e Odës Ekonomike të Serbisë me qëllim të ndihmesës së bizneseve lokale. Kalojmë për pak qaste në Maqedoni. Në Tearc është votuar për zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Procesi i votimit ka shkuar qetë dhe tashmë pritet numërimi i votave. Rezultati i këtij votimi përcakton mandatarin e ardhshëm për formimin e qeverisë së re të Maqedonisë. Një vendvotim që ndodhet në komunën shqiptare të Tearcës në periferi të Tetovës vendosi sot përmes rivotimit nëse do të barazohet rezultati mes partive maqedonase dhe secili do të jetë mandatari i ardhshëm për formimin e qeverisë së re të Maqedonisë. Zgjedhjet bëhet më mirë. Kur gjë tjetër? Më mirë për vendin, për këtë. A votuar?
Po, votuam. Po, presëm diçka ma mirë të bëhet, mendojmë një të ardhme për fëmijët tanë ma të mirë. Deri tash procesi i votimit është në rregull dhe si ka hije qytetarëve të komunës së Artës. Rezultati do të kumtohet pas numërimit të votave. Rivotimi është zhvilluar pas anulimit të zgjedhjeve të mbajtura më 11 dhjetor për shkak të parregullsive të evidentuara në këtë vend votim. Shohim tani zhvillimet kryesore nga bota. Një avion ushtarak rus me 91 njerëz në bord u përplas në detin e Zi. Lajmi për rrëzimin e avionit ushtarak është bërë i ditur nga Ministria Ruse e Mbrojtjes, e cila tha se avioni u zhduk nga radari 10 minuta pasi u ngrit në fluturim nga resorti turistik i Soçit. Operacionet e kërkim shpëtimit për aeroplanin ushtarak rus të rrëzuar në detin e Zi po vazhdojnë. Në orët e hershme të mëngjesit të sotëm është rrëzuar një avion ushtarak rus me 91 njerëz në bord. Autoritetet ruse njoftuan se kanë mundur të gjejnë pjesë të avionit në detin e Zi. Mësohet se avioni Tupolev 154 po transportonte ushtarak antar të orkestrës së famshme ushtarake Aleksandrov dhe reporter. Në bordin e tij gjendeshin 83 pasagerë dhe 8 antar të ekuipazhit. Avioni po fluturonte drejt qytetit sirian të Latakjes. Ai ishte nisur fillimisht nga Moska, por u ul në Soçi për t'u furnizuar me karburant. Hetimet kanë nisur për të zbuluar shkakun e rrëzimit të avionit ushtarak. Modeli Tupolev 154 është përfshirë në 10 aksidente fatale që kur u ndërtua në mes të viteve 60. Presidenti Amerikan Barack Obama dhe zonja e parë Michelle Obama u uruan Amerikanëve Krishtlindjen në fjalimin e përvitshëm nga shtëpia e bardhë. Në fjalimin e fundit të përvitshëm nga shtëpia e bardhë, presidenti amerikan u ka uruar amerikanëve Krishtlindjet, gëzuar Krishtlindjen të gjithëve. Një nga gjërat më të bukura të sezonit të festave është të kalojmë kohën me njerëzit e veçantë në jetën tonë. E për mua, kjo do të thotë të ndihmohem nga mikja ime më e mirë për fjalimin e përvitshëm të Krishtlindjeve, tha Obama me zonjën e parë në krah. Ne kemi mirëpritur mbi gjysmë milioni të ftuar, shefa tanë të kuzhinës kanë pjekur mbi 200.000 ëmbëlsira festash dhe Obama i ka argëtuar amerikanët me shumë shaka prej babaj, tha Michelle. Dhurata më e madhe që unë dhe Michelle kemi marrë gjatë këtyre 8 viteve ka qenë deri që ju kemi shërbyer ju. Ne e bëm Amerikën një vend më të respektuar në botë. Vendi ynë është sot më i forti dhe më i përparuar se sa kur ne erdhëm këtu. Unë shpresoj se ne do të vazhdojmë në rrugën e progresit edhe në vitet që do të vinë, tha Obama. Presidenti dhe zonja e parë nuk haruan të falenderojnë trupat amerikane dhe familjet e tyre po ashtu. Ky ishte fjalimi i fundit i çiftit Obama para se presidenti i zgjedhur Donald Trump të ulet në detyrë në janar. Ndërsa ne presim vitin e ri, le të riangazhohemi për vlerat që ndajmë. Në emër të familjes Obama, Michelle, Malia, Sasha, gëzuar Krishtlindje të gjithëve, u shpreh Obama. Shikues nderuar, ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion qendror lajmesh. Faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë. Shales se disa nga ta do të punësohen pasi në këtë vend tashmë është renovuar një nga hotelet që ngërthen në vete edhe pajisit të cilat zhvillojnë turizmin dimror, si teleferikët dhe shtigjet për skiem. Një nga aksionarët e Hotel Dodonos që u hap sot tha se me mundësitë e tyre kanë krijuar këtë investim, e në të cilin me rritjen e kapacitetit të punës do të ketë edhe punësim shtesë për të rinjtë e kësaj zone. Me investimet tash që kemi bërë, afër diku 350.000 euro, të cilat kanë vështirë deri me qast. Për momentin numri punësuesve 15 deri 20 punëtor, po si më gjitha gjasa do të rritet deri në 30-35 për me bo standard të këtë ambient të. Tash pe këti momenti që ne kemi sot veç për bëhet në hapje këtë solemne, hoteli ka diku 20 doma. Kapaciteti është të gjitha standardet të plotëson me të natë kushtet, si gjithë herë të pas ankesë, të pas kërkesë ndaj klientëve të cilët herë kanë ardhur kanë lyp për bujtina, për dhoma këtu në komod, që në moment janë veç në start janë të rezervuar për pejmën e janar. Shala e Pegorës njihet për zhvillim të turizmit dhe se investitorët vendorë po shprehin gatishmëri që të investojnë në këtë pjesë.
Vazhdon të mbetet problem shqetësues për banorët e luginës së Lumbardhit dhe vizitorëve të Prevallës rruga Prizren-Prevallë. Përfaqësues të qeverisë së Kosovës premtojnë zgjidhje të këtij problemi vitin e ardhshëm, pasi thonë se për këtë rrugë ka ndarë 2 milion euro, ndërsa po diskutohet mënyra për intervenim. Prevalla ngelet njëra nga destinacionet më të frekuentuara të vizitorëve në ditët e vikendit. Këtu vinë të gjithë ata që preferojnë të çlodhen në këto bukuri që ofron natyra, sidomos në stinën e dimrit. Ismail Krasniqi dhe Jeshar Kriva kanë ardhur për pushime dimrore nga Zvicra. Zgjodhen që kafen e këtij vikendi ta pinë në Prevallë, por rruga nga Prizreni deri në Reqan është një makth për ta. Rreziku i shkëputjeve të masave shkëmbore është i madh. Dola sot në Prevallë për rrugën pak që të në ku erdhen të Reqanit të tunelat. I moralin gjyrët pak i shkanë shumë rruga me gurë, me sen. Së kështu mirë. Frika për çdo një vozit do tjetë. Varet se që respekton rregullat e komunikacionit. Ky problem në këto anë është i kahmotshëm. Jo rrallëherë banorët e 14 fshatrave të luginës së Lumbardhit ngelen të bllokuar. Pikërisht këtë shqetësim banorët këto ditë e shprehen edhe me përfaqësuesit e qeverisë së Kosovës. Dua të dim se deri ku ka shkuar projekti rrugës Prizren-Reqan. Kemi dëgjuar shumë për këtë projekt, por ende asgjë nuk po shohim në realizimin e tij. Ministri i qeverisë së Kosovës Lutfi Zharku ju premtoi banorëve se ky problem do të marrë zgjidhje vitin e ardhshëm. Ndërkaq ministri i financave ju tha atyre se do ta mbështesë këtë projekt. Ne kemi biseduar për disa kërkesa që kanë prezantuar deputetët në Qeverisjen e Kosovës dhe ministri për këtë pjesë. Dhe do të shërtojmë ministrin Zharku për të bërë pjesë të buxhetit të vitit 2017. Jam sot këtu krahti për të siguruar juve që biseda që kemi me ministrin Zharku dhe premtimin që kemi prej tij, prej ministrit Demiri dhe deputetëve do ju qëndrojmë mbrapa plotësisht. Më të rrezikshme janë segmentet rrugore tek 40 bunarët dhe tek tunelet ku rruga është e ngushtë dhe mundësia për ta devijuar atë është e pamundur. Në kompleksin memorial të dëshmorëve të kombit në Jablanic të Gjakovës u organizuan homazhe në kujtim të heroizmit të UÇK-s dhe u zhvillua takim me veteranë të gjitha degëve duke përfshirë atë të zonës operative të Dugagjinit. Ish zëvendës komandanti i shtabit operativ të Dugagjinit në Jablanic, tash deputeti Lahib Brahimaj, tha se është i nderuar se në këtë vend nisi dhe përfundoi lufta çlirimtare. Ai ka falenderuar bashkëluftëtarët e tij që kanë zgjedhur pikërisht fshatin Jablanic për t'i përmbyllur aktivitetet e tyre, ndërsa ish luftëtari i UÇK-s Ali Geci tha se Jablanica ishte themeli luftës së UÇK-s dhe mira luftëtarëve të saj. Këto homazhe janë mbajtur për fundvit në kujtim të heroizmit të luftës së UÇK-s dhe heronjve të rënë. Drejtuesit e bizneseve të luginës së Preshevës u takuan në Bujanos për të diskutuar për mundësitë e bashkëpunimit të zhvillimit ndërmarrjeve dhe shpërndarjes së produkteve të tyre. Ky takim u realizua nga Oda Ekonomike e Kosovës dhe ajo e Serbisë. Safet Gërxhaliu, kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, tha se politika duhet të lihet më një anë dhe sa më shumë të flitet me gjuhën e biznesit për të mirën e qytetarëve. Përfaqësuesit e Odave Ekonomike të Kosovës dhe Serbisë kanë zgjedhur Bujanocin për të bërë bashkë drejtuesit e bizneseve të luginës së Preshevës për të diskutuar mundësitë e bashkëpunimit, zhvillimit të ndërmarrjeve dhe distribuimit të produkteve të tyre. Safet Gërxhaliu, kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, tha se politika duhet të lihet me një anë dhe sa më shumë të flitet për gjuhën e biznesit për të mirën e qytetarëve. Edhe Kosova dhe Serbia kanë armik në përbashkë dhe ky armik është niveli i ulët i zhvillimit ekonomik dhe shkalla e papunësisë që është vërtet enorme. Ky dialog besoj që është një mundësi e mirë për ta mësuar, për të promovuar Ballkanin perëndimor. Marko Çadesh, kryetari i Odës Ekonomike të Serbisë, shpjegoi për lehtësimin e komunikimit mes bizneseve të Serbisë dhe Kosovës. Ky bashkëpunim me çfarë drejtë u rrezikojnë jetën e qytetarëve kanë që kanë nevojë të shërohen jashtë vendit për sëmundjet që nuk gjejnë në Kosovë. Me çfarë logjike ato krijojnë deri juve që të shkolloheni jashtë, studioni jashtë, dhe bizneseve tona që qarkullojnë vjetëshëm në vendet e Bashkimit Evropian, ashtu si qarkullojnë edhe biznese tjera, sipas marrëveshjes së stabilizim asociativ. I pyes bashkë ata që kjo një ka ushtë rajshë nëse Kosovë po mund territor,
Pyes edhe disa njerëz të dëkës që u bën shërtor të kësaj kause. Prandaj është thjesht të pyetni edhe deputetët që kemi ndërë të juja, sepse ata po shkelin besimin që kanë marrë nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Kalojmë në të tjera informacione. Aksidentet në rrugë janë rritur dukshëm. Policia ka raportuar për 3 aksidente, njëri nga ta me fatalitet. Policia e Kosovës ka bërë me dije se në Ferizë ka ndodhur një aksident trafiku. Si pasojë, ngasësi ka psuar lëndime të rënda dhe përpasoj ka vdekur. Një aksident i rënd ka ndodhur tek ura e Gjakut në Mitrovic, ku një vetur ka rënë nga ura. Gjithashtu në tunel në dalje të Kaçanikut ka ndodhur një aksident komunikacioni si pasojë e cilit ka pasur të lënduar. Kurse Policia e Kosovës raporton se krahasuar me vitin e kaluar, si vjet numri i aksidenteve është rritur për 6.33%. Pothuajse gjatë gjithë vitit në gjithë territorin e Kosovës janë raportuar aksidente e jo të ralla ishin edhe me fatalitet. Policia e Kosovës raporton se krahasuar me vitin 2015, si vjet numri total i aksidenteve është 6.33% më i lartë. Gjatë 2015-ës janë raportuar 4.806 aksidente me lëndime, e që ky numër për 11 muaj në vitin 2016 është 5.651, apo 17.58% më i lartë. Ndërsa personat e lënduar, këtë vit janë raportuar 11.059, apo 13.94% më shumë se vitin e kaluar. Aksidente me dëme materiale në 11 mujorin e vitit 2016 janë raportuar 11.230, ndërsa tiketa në trafik këtë vit janë shqiptuar 303.951 tiketa, që krahasuar me vitin e kaluar i bie që kjo shifër të jetë më e lartë për 19.168, apo 6.73% më shumë se vitin e kaluar. Mbështetur në vlerësimet e fundit analitike që janë bërë situatës së sigurisë në trafik, zyrtarët kompetent nga njësiti rajonali i komunikacionit rrugor në Policinë e Kosovës kanë ngritur shqetësimet e tyre në lidhje me masat që duhen ndërmarrë me qëllim të përmirësimit të treguesve të sigurisë rrugore për uljen e ngjarjeve aksidentale dhe të pasojave që i shoqërojnë ato. Policia e Kosovës njofton se ka shtuar masat dhe kontrollet e saj, duke synuar uljen e numrit të aksidenteve. Mbeturinat mbesin shqetësim për qytetarët. Gjithandej vendit, ku do shihen mbeturinat të cilat ndotin ambientin. Qytetarët shprehen për situatën e krijuar. Disa fajsojnë kompanitë e pastrimit, ndërsa të tjerët thonë se një pjesë të fajit e mbajnë vetë qytetarët. Ky është parku i lodrave në njërën nga qerdhet e Prishtinës. Ndonë se është i destinuar të shërbej për rekreacion për fëmijë, ai po shërben edhe si vend për hedhjen e mbeturinave. Të rrezikuar nga përhapja ndonjë smundjeje janë fëmijët e lagjës Dodona në kryeqytet, të cilët çdo ditë e kalojnë këtu. Për hiç më mirë nuk është edhe në Arbëri, fare pranë shtëpive në këtë lagje vren mbeturina të shumta. Qytetarët fajsojnë kompanitë e pastrimit, derisa thonë se era e rënd që kundërmon po ndikon në shëndetin e tyre. O fatkeqësi për neve, për çdo herë sa del to ka aroma të këqija e zonat që do të thonë është i dëmshëm për çdo njërin për neve. Që përdin është dikush nëse ish marrë me kitë punë shka shumë më mirë. Të tjerët thonë se një pjesë të fajit e mbajnë vetë qytetarët. S'mjaftojnë vetëm kontinerat. Duhet kultura vedisohet populli që mos ta qet në rrugë. Ja shikoje. Pikërisht për këtë Agjencia e Statistikave të Kosovës ka publikuar rezultatet e anketës së mbeturinave industriale për vitin 2015. Sipas rezultateve, sasia më e madhe mbeturinave të gjeneruara ka qenë në sektorin e nxehtarisë dhe gurthyesve me 200.697 ton ose 83%. Gjithsej sasia gjeneruar e mbeturinave të rrezikshme ka qenë 8.193 ton ose 3%, ndërsa sasia më e vogël e mbeturinave të gjeneruara për vitin 2015 ka qenë në sektorin e industrisë përpunuese me vetëm 15 ton. Përpunimi mbeturinave sipas llojit të industrisë tregon se sasia më e madhe mbeturinave të deponuara ka qenë nga prodhimi i produkteve ushqimore, pijeve dhe produkteve të duhanit, si dhe nga ndërtimtaria. Shalla e Bajgorës vazhdon të mbetet atraktive për turizmin dimror dhe atë veror. Për këtë pjesë të vendit ka interesim që të investohet në ngritjen e kapaciteteve për të arritur cilësinë e turizmit.
Një nga vendet në të cilin zhvillohet turizmi dimror, por edhe ai veror, është edhe Shala e Bajgorës. Edhe pse me një infrastrukturë jo të mirë, megjithatë mbijetohet. Banorët e Pala sërbe ta përshpejtoj punën sidomos në pikat kufitare që janë me Kosovën. Gjendja më e rëndë ka qenë në Merdare, ku bashkëdhëtarët kanë prit dje deri pas dite deri diku në 8 orë, ndërsa informatat që kanë pas nga policia kufitare e Kosovës ka qenë që pala sërbe ka punu shumë ngadalë. Pra ka punu panaj urgjencë për kundër gjithë këtij presioni. Policia e Kosovës e ka pas pamundur që vetë ta zgjidhë problemin me policinë sërbe, kështu që është dashur ndërhyrja, ta thonë me gjitha mekanizmave të shtetit Kosovës edhe përmes institucioneve ndërkombëtare dhe pastaj diku pas dite ka filluar që policia sërbe të mobilizohet pak më shumë, të lehtësoj procedurat dhe diku në mbrëmje pastaj kanë gradualisht kanë filluar të bie, do thotë pritja diku pastaj 4 orë dhe diku në mbrëmje ka tërësisht edhe për shkak të ndërprerjes fluksit të bashkëdhëtarëve. Ka vazhdu sot një gjendje e rëndë në kufirin me Kroaci, me Serbinë, Hungari me Serbinë. Unë kam qenë vazhdimisht kontakt me shefin e zyrës sonë në Beograd, zotin Valdec Adiku, për të marrë informata se si është gjendja. Kemi bërë përpjekje që bashkëdhëtarët t'u japim informata për pika shtesë atje. Duhet ta kemi parasysh që janë 2 arsyet e problemeve të pritjeve në Kroaci. Është një koncentrim i madh jo vetëm i bashkëdhëtarëve tonë, por edhe në shtetasve turq dhe bullgar. Në momentin që po flasim, si paraqitet situata? Duket që në Kroacinë pak e zbutur. Situata tash është më e zbutur. Informatat e fundit që unë i kam nga zyra jonë ndërlidhëse në Beograd është se do thotë varësisht prej pikave kufitare 30 minuta deri 1 orë janë pritjet, pra kanë ratë pritjet e gjata 7 që kanë qenë në kufirin me Kroacinë. Thash edhe njëherë janë 2 arsyet, është një që ka pas koncentrim të madh të bashkëdhëtarëve tanë të në shtetasve turq dhe bullgar, në ato pika në Kroaci, por dhe fakti që bashkëdhëtarët tanë duhet ta plotësojnë atë letrën e bardhë, që dikun merr gati 10 minuta. Dhe neglizhenca autoriteteve doganore të policisë. Mirë, çka do duhet të bëjë që kjo situatë të mos përsëritej më? Në radh parë, ajo që duhet të ndodhë, dhe unë po shpresoj që vitin e ardhshëm do të mirën hapat e parë, janë ndërtimi i terminaleve të reja, ta them doganore, kuadrët marrëveshjes për menaxhim të integruar të kufive. Kosova veç është duke kryer obligimet e veta për pjesën e vet, janë duke u bërë procedurat e shpronësimit dhe po besoj që fillim të vitit tashëm do të fillojë ndërtimi i terminalit 3 në Merdare. Nuk mund të them tash me kohë se kur do të kryhet, por sigurisht që do të jetë një terminal shumë më i madh me shumë më shumë kursi që do të ketë shumë më shumë mundësi që bashkëdhëtarët tanë do thotë të mos presin gjatë. Duhet që ndoshta të hapen edhe pika të reja kufitare, por që bashkëdhëtarët tanë të përcjellin informatat që dalin përmes çdo herë në internet janë që informatat ta them të updateuara, të përditësuara të qendrës kombëtare të menaxhimit të kufive që tregohet se në çdo pikë të kufirit se sa pritet dhe do thotë kur ti shikojnë ato përmes internetit ta ndrojnë ndoshta në herë edhe vijën kufitare sepse ka disa pika kufitare në cilat pritet më pak se sa në Merdare dhe kështu që do thotë mos koncentrohet i tërë trafiku në Merdare. Po në këto 2 pika lime. Janë edhe pikat kufitare në veri të Kosovës, cilat zakonisht kanë shumë pak pritje, është ajo në Muqibab, që ka shumë pak pritje, dje është shfrytzuar ajo në Mutivot, zakonisht nuk ka shumë pritje, dje ka pas më shumë pritje për shkak të thirrjeve që ne kemi bërë që të mos shkohet vetëm në Merdare, dhe tjerat janë ndërtimi i, ta them, pikave këtyne pikave për cilat ne tash veç kemi marrëveshje dhe duhet filloj me një dinamik më të shtuar që to të ndërtohen dhe do thotë një bashkëpunim më i miri të 2 palëve, po besoj që në këtë radhë ka qenë më shumë çështja tek pala serbe, problemet që ne kemi, të cilat gjitha dihen, në anën tjetër kam kërkuar nga policia e Kosovës që të jetë shumë më fleksibile dhe realisht në Merdare më kanë thënë që policia e Kosovës shumë pak ka kontrollu. Ne kemi një problem shumë të madh, cilën duhet ta theksoj që bashkëdhëtarët tanë pasi dalin duhet të ndalen dhe të paguajnë edhe policën kufitare, do thotë atë sigurimin kufitar dhe fatkeqësisht dje paradite Byroja Kosovare Sigurimi ka punu me kapacitete jo të mira dhe aty u ka ra të presin bashkëdhëtarët. Kjo është një papërgjegjësi e tyre, fatkeqësisht cilët ne duhet ta trajtojmë pak më seriozisht si institucione se çka po ndodh në këtë relacion. Ministër, faleminderit shumë që ishin në studio. Faleminderit.
Kalojmë në të tjera informacione, zonjë dhe zotëri. Kryeministri Isa Mustafa tha se qytetarët e Kosovës duhet të udhtojnë pa viza. Mustafa në kuvendin zgjedhor të forumit rinor të LDK-s theksoi se askush nuk ka të drejtë të mbajë peng procesin e liberalizimit të vizave. Askush sipas tij nuk ka të drejtë të pengojë shndërrimin e kufive të vendit në kufi shtetëror ndërkombëtar, as për motive dhe interesa personale e as duke u thirrur në kujtesa historike. Këto komente Mustafa i bëri duke ju referuar kundërshtimit të çështjes së demarkacionit me Malin e Zi nga deputet të opozitës, por edhe nga disa të pozitës, gjithsesi të LDK-s. Në vazhdim ndjekim thekse nga fjalimi i kryeministrit Isa Mustafa. Unë i pyes disa deputet, kundërshtues, nga ky vend, se me çfarë drejtë i bën juve të zhyt. Me çfarë drejtë i detyrohet që të prisni edhe nga 6 muaj para hyrjeve të ambasadave ku janë për ta marrë një vizë. Pse ju privojnë nga drejta që të vizitoni prindërit dhe familjarët e juve të rëndë? Famultari Don Fran Marku, i cili e ullhoqi meshën tradicionale të mesnatës së Krishtlindjes, theksoi se Krishtlindja i mbledh të gjithë besimtarët e të gjitha feve. Këshnellat ose Krishtlindja janë ditë gëzimit, tregojnë dashninë e Zotit ndaj neshve, e këtë dashni do të edhe na ta tregojmë ndaj tjerëve, ndaj vllazërve. Pse gjithë na jemi pa marrë parasysh çfarë komi, çfarë feje, çfarë gjuhë të flasim, gjithë na jemi të bijtë e Zotit, jemi vllazën e motra. Edhe zyrtarët malazez dhe përfaqësues të shqiptarëve në Malë të Zi uruan që kjo festë t'i bashkojë njerëzit me ndjenjën e paqes, dashurisë dhe prosperitetit. Udhëheci i Kishës Katolike Papa Francesku ka mbajtur fjalimin tradicional të Krishtlindjes, të njohur si Urbi et Orbi, gjatë cilit ndër të tjera shfoli për dhunën në gjithë globin. Më shumë se 40.000 besimtar nga tërë bota janë mbledhur në sheshin e Shën Pjetrit në Vatikan për të parë Papa Franceskun duke mbajtur fjalimin tradicional të Krishtlindjeve, të njohur si Urbi et Orbi, apo për qytetin dhe botën. Edhe pse në fjalim Papa preku një numër të madh të çështjeve, temat të cilat riktheheshin gjatë fjalimit ishin lufta, dhuna dhe vuajtjet e miliona civilëve në gjithë globin. Papa Francesku, për të cilin këto ishin Krishtlindjet e katërta në postin e udhëhecit të Kishës Katolike, u ka bërë thirrje të gjitha palëve të përfshira në konfliktin e Sirisë që t'i ndalin luftimet. Ai kërkoi dërgimin e menjëhershëm të ndihmave humanitare për popullatën në Alepo. Papa gjithashtu kërkoi që Izraeli dhe palestinezët, marrëdhëniet mes të cilëve janë tensionuar edhe më shumë pas rezolutës së OKB-s e cila dënon ndërtimin e kolonive në tokat palestineze, të harrojnë të kaluarën dhe të hapin një kapitull të ri. Përveç Sirisë dhe lindjes së mesme, Papa Francesku kërkoi edhe ndalimin e dhunës në vendet siç janë Kolumbia, Myanmari, Nigeria dhe vatra tjera të krizave globale. Pjesë e fjalimit të tij kanë qenë edhe refugjatët, të cilët po rrezikojnë jetën duke tentuar të arrijnë në vendet perëndimore. Francesku, mes tjerash, kërkoi më shumë ndihmë dhe mirëkuptim për vuajtjet e refugjatëve nga ana e banorëve të shteteve të cilat po i strehojnë ata. La Libia. Ndrojmë temë, bashkëdhetarët vazhdojnë përballen me pritje të gjata në përkufi derisa arrijnë Kosovë. Shumë bashkëdhetarë po përballen me pritje të gjata në kufirin Kroaci-Serbi dhe atë Hungari-Serbi. Gjendja më e mirë duket jetë sot në pikën kufitare në Merdar. Bashkëdhetari Sabri Debrani me familje ka pritur sot një orë në vendkalimin kufitar Kosovë-Serbi në Merdar, por thot se 8 orë ka pritur për dokumente në kufirin Serbi-Kroaci. Autoritetet sipas tij po kërkojnë dokumente të shumta dhe kjo po vlen vetëm për shqiptarët. Në kufi kena prit Kroaci, Serbi 12 orë. 8 orë kena prit për dokumentat e Dita Tahiri që ka bu në shkrimin. Edhe 8 orë kemë pritat edhe e na nisë dhe qëtash që të pretëm një orë dhe lypin dokumenta, lypin të edhe pare për lypin, tash me njësinë që, jo me dheqe, po me njësinë që për lypin. Dhe bashkëdhetarët tjerë thonë se dokumentet janë problem kryesor që ata presin në përkufi.
Autoritetet serbe kërkojnë nga ata të pajisen me vërtetime për hyrje dhe kjo po krijon shumë kolona duke detyruar të presin deri në 4 orë. Ju kisha lutën edhe për qeverisë të unë, po edhe të qeverisë Serbisë për që të vërtetima, që ta 4 orë kom prit për një vërtetim. Për besin të prit 50 natës deri në 2-3 ditës, mas ditës jenë të pritën për një vërtetim me marë aty. E dhe me thonë kufirin me Kroaci dhe Beograd, këna prit 17 orë. Ka po shumë këllota të gjota, si gjithë goti. Kësa keni prit? Këto këna pritën me kufirin me dorë, këna prit 30 minuta, 35. Prom jena njësë në ora 7 për Gracit, për Prishtinë, kena prit 11 tonë kufi, Serbi, Batrovc, katastrofë. Janë përmi 150 njerëz, ato të prit për që të farë dokumenter, për që të farë letërsh, maltretime, kolon, katastrofë e modhe. Në vend kalimi kufitar Kosovë-Serbi në Merdar në dalet të Kosovës nuk ka pritje. Shikues nderuar, duke parë gjendjen e krijuar me bashkëdhetarët të cilët po presin me orë të tëra në kufi për të ardhur në Kosovë, në studio kemi ftuar ministrin e diasporës Valon Muratin, me cilin do të bisedoj për këtë çështje. Mirëmbrëma zoti ministër. Mirë se keni ardhur. Pam edhe gjendjen në teren, fakt, çka keni ndërmarrë që kjo gjendje të tejkalohet tashmë? Realisht dje tër ditën, po edhe sot kam qenë kontakt me institucionet ndryshme të vendit, duke fillu nga Policia Kosovës, Ministria për Dialog, Ministria Punëve të Jashtme, dhe sidomos dje kemi bërë presion tek pala serbe përmes këtyre institucioneve, duke komunikuar edhe Brukselin zyrtar që Mirëmbrëma të nderuar shikues, jeni në edicionin qendror të lajmeve në televizionin publik të Kosovës. Për fillim, disa nga titujt që e karakterizojnë këtë edicion qendror. Besimtarët e krishterë festojnë Krishtlindjen, për cilët mesazhi për dashuri dhe ndershmëri. Papa Francesku thret për ndalimin e luftimeve në Siri. Bashkëdhetarët vazhdojnë përballen me pritje të gjata nëpër kufi, alarmante është gjendja në kufirin Kroaci-Serbi dhe Hungari-Serbi. Aksidentet në rrugë janë shtuar dukshëm, sipas policisë krahasuar me vitin e kaluar, si vjet numri i aksidenteve është 6.33% më i lartë. Një avion ushtarak rus me 91 persona në bordu përplas në detin e Zi. Operacionet e kërkim shpëtimit po vazhdojnë. Nisim tani gjërësisht me materialet e përgatitura. Besimtarët e krishterë në Kosovë festuan sot Krishtlindjen, festën kur lindi Jezusi në Betlehem. Në katedralen Nën Tereza në Prishtinë, në mesnat u mbajt mesha e vigjiljes së Krishtlindjes, të cilën e udhëhoqi i peshkvi i Kosovës i Mzot Dot Gjergji. Kurse në katedralen Zonja Ndimtare në Prizren, sot u mbajt mesha kryesore e ditës së Krishtlindjes. I peshkvi i Kosovës përcolli mesazhe urimi, por edhe bëri thirrje për dinjitet dhe ndershmëri. Në meshën e ditës së Krishtlindjes që u mbajt në katedralen Zonja Ndimtare në Prizren, i peshkvi i peshkvisë së Kosovës, Dot Gjergji përcolli mesazhin për dashuri, mirëqenie, gëzim dhe jetë më të drejtë dhe më të shëndetshme. Ne që e ndjekim në jetën e përditshme shembullin e Zotit dhe ecim gjurmëve të tij, ne qeverisim këtë paqe me Krishtin Zot, tha i peshkvi i peshkvisë së Kosovës. Që në përmjet vagësimit kemi mërin të jemi të shuguruarit e ti. Do të përpiqemi që këtë botë të vjetë me pace. Do të përpiqemi me qëtë zemë që e drejta, e vërtejta, të mund të mbretëroj në familje tonë, dhe aty në qenë në familjes të krijohen një hapësirë gëzimi për secilin prej nesh. Në këtë kult të shenjtë fetar në qytetin e Prizrenit, besimtarët e krishterë uruan njëri tjetrin përshëndet begati për ta dhe familjet e tyre.
Vizitat dhe aktivitetet e drejtuesve të katedrales Zonja Ndimtare do të vazhdojnë gjatë gjithë javës deri në ditën e ndrimit të moteve. Edhe në Shqipëri po festohet Krishtlindja. Në kishat katolike dhe ortodokse të Shqipërisë është shkremtuar Krishtlindja, dita e lindjes së Jezu Krishtit, i cili nga të krishterët konsiderohet si biri i Perëndis. Në 2 katedralet e Tiranës, Shën Pali dhe Ngjallja e Krishtit, në mesnatë dhe në mëngjesin e së dielës, mijëra besimtar kanë marrë pjesë në meshën tradicionale të Krishtlindjes. Besimtarët katolik shqiptar kanë ndjekur meshën e lindjes së Jezu Krishtit në katedralen Shën Pali në Tiranë. Kreu i arkidiocezës Tiranë-Durrës, maltezi i Mzot George Fredo, ka kujtuar se falja për mëkatet tona është lutja kryesore e besimtarëve të krishterë. Ata që sot po vrasin pa mëshirë njerëz, vetëm sepse nuk ndajnë me ata të njëjtën besim, janë të verber. Drita e kësaj nate në nëzit të lutemi për këta njerëz që parapëlqejnë të banojnë errësirë ma shumë se sa në dritë. Kisha Katolike Shqiptare këtë vit ka vendosur që të mos organizoj pritjet e politikanëve, por të shtrojnë një darkë për të varfrit. Në meshën e Krishtlindjes në katedralen Ngjallja e Krishtit, kryepiskopi i Kishës Ortodokse Autokefale Shqiptare, Anastas Janulatos, u kërkoi besimtarëve të mposhtin arrogancën. Krishti nuk erdhi me arrogancë, sekson ati apostolik Klementi i Romës. Ngjarjet që lidhen me ardhin e Perëndi njeriu, me atë fytyrës rrezatuese të foshnjës hyjnore, e shfuqizojnë në mënyrë mahnitëse joshjen e arrogancës. Besimtarët e krishterë në të gjithë Shqipërinë në ditëlindjen e Jezu Krishtit, sipas traditës bëjnë vizita dhe shkëmbejnë dhurata. Edhe shqiptarët në Maltëzi kanë festuar Krishtlindjen. Në të gjitha kishat dhe famullit katolike në Maltëzi, besimtarët kanë festuar Krishtlindjen, duke u lutur për paqë, qetësi, dashuri dhe mirëkuptim. Në të gjitha kishat dhe famullit katolike në Maltëzi, besimtarët e krishterë shqiptar kanë festuar Krishtlindjen duke u lutur për paqe, qetësi, dashuri dhe mirëkuptim. Besimtarë të shumë të mbushën edhe kishën e Shën Markut në shtoj të Ulqinit, duke pritur me lutje dhe këngë lindjen e Krishtit.